spektakli plot surpriza, charm, bukuri dhe performanca nga artistët më në zë të momentit, Miss Universe Albania është finalizuar në Vision Plus me kurorëzimin e Linda Idrizi. Linda! Linda! Anisa Kospiri, bukuroshja që hyri në 10-shën e vajzave më të bukura në botë 15 vite më parë, në Miss Universe, ka kurorëzuar vajzën nga Elbasani, Linda Idrizi. Efet e konkurimit kanë pushtuar 25 vajzat konkurente, pasi në këtë event, Miss Universe Albania nuk ishte i vetmi çmim. Producentja Olta Dulaku, pjesë e jurisë, është ngjitur në skenë për të kurorëzuar një tjetër bukuroshe, Andra Kovaci. Andra Kovaci. Andra nisë kështu rrugëtimin e saj për në Miss World, një tjetër kompeticion i rëndësishëm bukurie në botë. Përveç dy fituesave kryesore gjatë mbrëmjes u shpërndan edhe disa çmime të tjera. Kështu Miss Eleganca u shpall Arvenita Morina, Miss Shoqëria Emigrela Ahmetaj, Miss Fotogenia Fotini Elmazi, Miss Ambasador Kosovare Neziri, Miss Social Media Aurora Prendi, Miss Buzqeshja Erlinda Deda dhe Miss Bikini Adea Mehmetaj. Spektakli i madh i Miss Universe ka mbledhur në tapetin e fuq jo vetëm 25 bukuroshe të cilat i keni njohur në takimet e të dielave në ekranin e Vision Plus, por edhe emrat të njohur të botës së spektaklit në Shqipëri. Nuk bëj kom, po bëj vetë.